S'kom lon njeri për pa i çu. Edhe nikun e tij shpis Mustafën. A pini Mustafën? Po, me Mustafën, që shë dhe bërë mirë Mustafa. Edhe, një shkolla vetë. Kujtesha që hetemi nuk e ku menu shumë aq. Vetë i shkovu? Vetë. Jo. Ëtu për zoni me miza. A, drun t'i bënëm. Ah, të zak. Jam mundu me të prit që shumë mirë ma mirë. Po, pe që tashit. As duhet s'ka me ta do. Vallai Mustafa, veç po do me shit krejt me lëpe. Krejt do me hjek gjonë. I shka po më që ky kali, që pe hjek boll, kali me kerr kur ta hjek, ja naj dru e biki, ja bosh me i shymi, një diçka, po më dhimet boll. Ma shumë se që ky s'po më dhimet kurgjo. Gjë pas keru, me sigurin hamor, e ke maru hamorin në Vallai hamori mirë edhe në kësh e këna pasterë një kohë gjatë, e tani e këna siguru në hamor. Allah la për i marr, lëmt jo. Ka falni për pasuni, për trulle, për tana, unë e meta pa matë. Hajde bre kunat, edhe ti mos ki kasavet, se kur të bojmë pasuni na, edhe ti me neve që atë je. E në bazë pasunisë tonë, kur t'i bojmë që tash e dy par të roje, dy par shpia, nështë ta ka na lakmona kush edhe, nështë edhe nusja vje mas tyne. U kry gru, pa qa ngu peshesëm edhe hamorin edhe pa dalim të rrë të atë kismet. Shite, shite se e di. Se... Po më dhimet boll valloj. Po më kujtohet kur jem kon sa tru. Sa lujnë e këna bo para këti hamori. Nër hije tina. Sa plok, sa ploka ka nejt këtu. Sa nipi, sa mesa kanë lu kësaj dhe guracek. Po më ka cel para këti hamori. Po më duket që pi shoh krejt ata fëmijë që jem rrit me. Si sot po më kujtohet, po më duket pi shoh nonën edhe gjyshen. Kur na kthejshin bukën e hëngshëm të krejt fëmijat të kesh, u kënaqëm kulaqin e e çabanisë. Aj more Zot, kurrë mos me harru këtë ditë.